Ditë më parë, një fotografie publikuar në rrjetin social Instagram të reperit Gold AG së bashku me Geto Arselimin bëri buj gjithandej duke u shpërndarë në portale të ndryshme. Shtrohet pyetja, pse ata dikur nuk flisnin mes vete dhe cila është arsyeja që ata tashmë janë pajtuar? Mos e mirë na flet vetë reperi Gold AG. Unë jam kuan dhomë kërë kanë alatallëm. Here we go, turn it up, let it start. From block to block, we snatching hearts and jacking marks. And the punk police can't fade me, and maybe kena nejta tu kena bom muhabet. But right now I got my mind set up. Looking down the barrel, I'm a nun. Get up. Kjo fotografi e publikuar para pak ditësh ishte kryelajmi i javës që lan pas. Miqësia në mes të Gold AG dhe Getit surprizoi jo vetëm fansat e të dyve, por edhe kolegët e tyre artist. Ne jemi taku në dhomë të koncertit. Mun kanë marrë dikush tjetër për më në qënë koncert, ata kanë marrë bashkë se kanë qenë me grupin, me Onati edhe DJ Jungle. Me do shokët vetë që kanë marrë bashkë, unë e këmë shku me dikon tjetër. Unë jam kuan dhomë kërë kanë alata dhe më kam folë, unë jam shumë mirë për me folë, normal më kam folë rënë, komplet që ka kanë qenë për dore, këna nejtë aty këna bo mua vetë. Që që nuk u konë diçka që unë për në menë, prej ati momentit dhe më thonë nuk e kumë një, ma armik asë nuk e kumë po, si armik asë me inati ose me diçka tjetër. Që që më dhina krenarë, bëtëm, që e kumë bindë vetën që mëjmë me falë dikën. Se bëtëm njerëzit falin edhe gjakon e fmisë, nështë që e kanë dvogl, ose djallit tri, ose diçka tjetër, e na punë muzike. Thëmë burë është ajë që falë, jo ajë që në zërë hakim. Inatit dhe gjeluzis që kishin ndaj njëri tjetrit për më shumë se 15 vite, këngëtarin nga Lugina i dha fund. Ishte pikërisht Gold AG, ai cili e mori iniciativën që kjo hasmëri të përfundoj me kaq. Kohën kur jam nisë për me shku në qabe, unë e kom zonë vetë që prej meje nuk kam e pas asni dis, asni her, për asni reper. Që që prej atyit, kam vazhdu dhe me thonë ato procedura tjera, dhe me thonë ti intervista ose diçka tjetër që unë s'kom folë kur më keq për to. Nështë Allah e ka pa e ka vrej që unë për me nuk jem të dosh me pas armik të kongës teme ma ato kur. Këta e këm bo, mas pare e këm bo për hirë Zotit, e dyta e këm bo për hirë që jemi shqiptar edhe fansat e me me fansat të tina mos më këshyrë kur shtrem do se mos më shah ose mos me pas problem me zveti. Se jemi popull i vogël, kështu që nuk na takon neve për muzikë mishtia ta në sherë. Madje ati i vjen keq edhe për disa që dikur ja dedikoj kolegut Getit. Po, ka pas edhe shumë tekste tjera dhe më thonë që ju kena gjujt njëni tjetërit nështëta me fjale, me se që publiku nështëta nuk i kupton, do i kuptoj. Po që do e këqoft, ato kam kësha, unë e ku e kom kësha ato, unë e vetë me zemër të eme, kom pas qef edhe kom qef edhe i kom hek për YouTube-ës. Halifjime! Por e gjithë kjo histori ka një zanafil e cila daton pas vitit 2000. Kecë këmë pas kur me kërkan, po me këta gjithmonë e kena pas qështojnë si maca me minin. Edhe që e ka qenë fillime, dhe me thone, nashta pe i mas luftës dikur vitit 2002-2003, që atëherë kur i këmë bo adhëm nashta kanë këte para dikur, vitit 2000, 2001-2002, që atëherë dikur. Kështu që ka njësë shere, dhe me thone, kënë këtë puna e një festivalit diçka, më konë një polifesta, nuk e maj menë cili festival u konë, që më konë shumë i rije, po po mdogë që u konë polifesti. Edhe kemi konkuru, atër dhe më dhonë, kemi pas qef veç më na njovë, dikush, le më me bojt diçka ma shumë, kështë që aty u konë puna që në kanë, si me thonë që në kanë shkel, do repera që në konë mas majtë asaj kohë, atë po këtonë. E njën e bëty në konë edhe kjo, nështë kjo nuk e maj menë ato, atë në gjysh, po na kena pas nevoj për përkraj, jo për shkelje. Kështë që në gjithmonë e kom pas në sy, për ato dhe me thonë pse bonim, pëse se bonim, se unë e kumë respetu se të ke fundit një nakon edhe në lagja të në Lpion, një nakon bashkë, ma halë, që me thonë. Po, gjithmonë, tani më nuk kuftova e raport kur, për shkak që tani edhe në 2008 nuk kohë një promovemi ke josa dhe kohë e kumë bonë një shërë që na faka s'ka pas diçka dombet më dhaja, po jemi kapë me zveti, dhe me thonë që drejt që na kanë qua dhe në polici këtu, në stacion në Prishtinë, në qender, unë më kohë me një djallë të migjës edhe me një shok. Kështu që ka ndodha e që nashta s'ka dasht me ndodhë në atë moment, po këmë gjujtën e me një shishe, të anë e da kanë arrestu prisia, në kanë qënë stacion, po në kanë liru. Edhe prej asaj kohët në më tonë kur s'kena patë në e sen me thonë që të mirë. E rregullimin e raporteve në mes të Getit dhe Goldit pas gati dy dekada, dikush i mirëpritje, dikush jo. Ndjekësit e Arianit në Instagram dhanë mendime të ndryshme, e madje pati edhe prej atyre të cilët e quajtën dyftërsh.
Unë të prej se kom fillu kongën, dhe me tonë, si Gold AG, unë jëmë konë vegjuar. Unë e kom pas raportet, unë gjithmonë jëmë konë i shamë, sa e re kom respektu dikon. Sa e re kom shamë dikon, gjithmonë kam thonë halal të kohë. O shti vetëmi për shembul kjo që na e na shamë. Edo shti vetëmi që unë e kom falë, dhe me tonë, që e kena bo raportin tash mitë thorë që nuk kemi diçka të keqe me zveti. Pasat mujnë me mendu që unë jëmë dyptërsh, mujnë me mendu që jëmë kafrinera, për letë menojnë mas pari që unë jëmë shqiptar dhe jëmë musliman. Nuk jëmë diçka tjetër që menojnë ata. Unë e kur fali, fali për irë Zotit. Nuk fali që tutë na. Këto komente të cilat u shkarkua në llogarinë e këngëtarit Agushi, duket se u përcollën me shumë kujdes nga një kolegu i tyre. Ishte Noizi ai i cili u përkujdes që kësaj ngjarje t'i dedikoj një postim i cili na la të kuptojmë se ky lajm për të nuk ishte ndër të preferuarit. Sa të shamë t'i ka hongër ai të mija t'jën lule. Që që ai tharë ka hongër të shamë, pa marë parasysh për shka. Une a disë sa të shamë të një kom hongër kër e kom prunë Prishtina ta. Që ai ka thonë që ka arë vetë, unë ka taku mu këtu. Unë e kom hongër shumë të shamë, pi shumë antarve. Ndash pi fansave të Baba Stars, ndash pi fansave TBA, ndash pi kujdo tjetër. Pse e ki përru e tina tonë, tik neje, tonat zezat një kanë thonë, pse e kom përru ato. E sa shë alet me nënë që ka dojsh, ma shumë që ka hongë rajtë shame, unë e kur njës kom hongë. Unë e ha do shame për do mjaqave të bëgjil, le ta vetën ato me konu pajtu që jenë shame motrë, unë që kom tyru në qelë para krejtë. Pavarësisht komplimenteve e kritikave, Arjoani vazhdon të qëndroj prapa vendimit të tij dhe ndjehet mirë për rikthimin e miqësisë me Getin. Madje në të ardhmen nuk është çudi, edhe nëse Goldi e Geti paraqiten në ndonjë bashkëpunim. Për hatër shqiptarisë, çdo sen kisha shumë më bu. Për hatër fansave, për hatër aty që na dojnë, për hatër çfarë Prishtinë që na ka mbajtë na ka rrit. Çdo sen po them, kur moment që nuk nina kjo Prishtinë, u krim mohabeti. Kur fort keqes kom, atë kur fort keqes kam me pas, për me e ju, për tjera nuk e di. Arjan Agushi pohoj se në tekstet e këngëve të ardhshme nuk do të shprej urrejtje për asnjë ish-mik të tij, e po ashtu tha se do të vazhdoj të falë të gjitha ata të cilët duan të rikthejnë raportin e dikurshëm.